Në kuadër të projektit, një ditë policë trafiku në qytetin tim, është zhvilluar në qytetin bregdetar një trajnim me të rinjt, ku ishin të pranishëm edhe inspektor të qarkullimit rrugor Durrës. Kozgjatë e këti projekti 6 mujor ka si qëllim të vërtheksin të një nga problemet më të ndjeshme, si që është siguria rrugore. Ersida Teriti, drejtore e qëndrës konsumatori shqiptar, në sjeron më tej. Është një projekt me një afat për 6 muajsh, ku janë përfshirë 4 gjimnaze të qytetit të Durrësit, përkatësisht gjimnazi Naim Frashëri, gjimnazi Gjergj Kastrioti, gjimnazi Rilindja, njëkohësisht shkolla e mesme profesionale Beqir Çela. Ky projekt realizohet në bashkëpunim me drejtorinë e policisë së qarkut Durrës dhe qëllimi kryesor është pikërisht të ingranojmë, të ndërgjegjësojmë dhe të nxisim të rinj që të kenë një marrëdhënie shumë të mirë me policinë, veçanërisht në fushën e sigurisë rrugore. Të rinjtë u informuan mbi situatën e trafikut rrugor në qytet, në lidhje me shkeljet dhe dënimet përkatëse, si dhe detyrimin që ka secili prej qytetarëve për të respektuar rregullat e qarkullimit rrugor. Ata shprehën interes të veçantë mbi temën, duke përcjellë dhe situata konkrete nga jeta e tyre. Në këtë trajnim, merrnin pjesë nxënës nga 4 shkolla të mesme të Durrësit. Nga takimi doli në pa nevoja për të pasur kënde ndërgjegjësuese në shkollat ku ata studiojnë. Paralelisht me këtë, u vu theksi te domosdoshmëria e bashkëpunimit me bashkinë për të shtuar vije të bardha për këmbësorët. Bashkëbisedimi, pyetjet, lojërat në grup i stimuluan nxënësit të ishin aktiv, si dhe të ndërgjegjësoheshin në lidhje me rregullat e qarkullimit rrugor. Siguria rrugore është një çështje që na përket të gjithëve, por informacioni dhe edukimi për të zbatuar rregullat e qarkullimit rrugor duhet të nisë nga nxënësit e shkollave dhe ky trajnim ishte një model për të rinjtë.